Beatrix Ramos e ka postuar disa foton me një fustan të jetë provokativi cili jave në pa linjat në top form të këngtares. Në perëndimin e diellit, Beatrix ka marrë komente mbreslënëse nga ndjekësit e saj. Disa nga ata e krahasuan bukuroshën me mrekullinë e botës. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.